na tata mori. Merci je ne sais. Perché là le cerco dove Astrid Patozi vjen ndryshe dhe me një dedikim të veçantë për një nga miqtë e tij më të mirë, ish deputetin e Partisë Demokratike Sokol Oldashi. Në këtë 3 vjetor të ndarjes së tij nga jeta, Patozi ka postuar këtë video në rrjetet sociale me kitarë ashtu si dhe Sokoli dikur. Teksti është shkruar nga vetë Patozi dhe kënga vjen një ditë para se miqtë dhe familjarët e akujtojnë Sokol Oldashin. Sokol Oldashi humbi jetën në një aksident në 29 tor të 2013-s. Ai ishte një nga figurat kryesore të Partisë Demokratike. Nga la,